nëse dëshironi. Ama në shumë se të nërgoj që të qajt, atë nga shumë të qajt. Faleminderit shumë. Unë jam Shpresa. Për sa i takon dokumentarit ishte shumë breslënës, ishte shumë interesant, shumë kulturor të tonë kulturë. Më pëlqyen shumë ato xhamiat që jeshtë ndërtuara kaq në mënyrë arkitektonike, që atëherë, unë jam për 3 vjet këtu që ndjek dhe jam shumë e kënaqur nga prania që jam shumë e lumtur, pjesëmarrja nga Aldo, nga këta iranianët, janë shumë e kulturë, shumë të qetë, shumë të paqësor me neve. Dhe do dëshiroja shumë që ato lejtë e banimit të bëshë sa më shpejt, sepse nuk ka pse të ketë pengesa për leje banimit, sepse është e drejta çdo njeriu të banoj dhe të ketë drejtën e lirisë për të banuar. Lirin e ka dhënë është hynore dhe është e shenjtë, prandaj duhet të hiqen këto barriera për të ecur përpara, sa më përpara. Faleminderit shumë. Falenderoj Aldën, që është njeriu më i mirë në botë. Këta kam të kaluar edhe në Facebook, është quaj që çdo nën do ta kishte dëshirë. Kam shumë rikë. Faleminderit shumë. Dhe letë shumë gjithmonë shumë e dashuria me paqe. Faleminderit. Shumë faleminderit. Më fal, nëse dëshironi dikush tjetër të flasë, patjetër që po ka kohën e vet. Të lutem se nuk të pash. Tuaj përgjithje prapë. Përshëndetje të gjithëve. Nuk dua ta zgjas sa që u tha këtu për të gjitha ato, por kam dalë për të falenderuar stafin që ka bërë një punë të mrekullueshëm për shtetin Iran, por veçanti ju thatë që jeni krenare që e keni për vlla, po jemi të gjithë krenarë që kemi ardhur. Faleminderit gjithëve. Shumë faleminderit. Jam shumë e lumtur për komentet tuaja dhe për faktin se sa entuziast jeni. Ju jeni gjithçka për ne, pa ju, pa duartofitjet tuaja, pa mbështetjen tuaj, sigurisht që puna jonë ka zhvillim. Jeni ju, pa vazhdojmë ne në aktivitete. Shumë faleminderit për mbështetjen. Kam dhe një falenderim të veçantë përpara se kam bërë konferencën. Unë dua të falenderoj shumë zotin Bejzat Ali Shagi për mbështetjen që ai na i jep për të organizuar aktivitetet të panumërta që shoqata jonë numëron deri më tani dhe se sa aktivitete të tjera do të kemi në të ardhmen. Një falenderim të veçantë për të gjithë anëtarët e shoqatës iranian, pra të shoqatës në Gjaku Venja, të gjithë pa përjashtim, sepse punojnë çdo ditë me përkushtim, me dashuri dhe ju falenderoj në mënyrë të përzemër. Si shqiptar dhe iranian. Kështu që përpara se ne do